moderatorja, Bora Zemani, dhe aktori Donald Veshaj, duke se kanë vendosur të mos e fshehin më ribashkimin e tyre, dhe tashmë kanë nisur edhe të flasin me mesazhe të rrethoraze. Bora ka pësuar një javë patën nga makina dhe i bën një pyetje djegësve. Erdi vera apo akoma? Ja, sa erdi, po parkon, shkruanaj teksa ka postua një fotot e ti duke pritur në një balkon. Kështu Bora Zemani dhe Donaldi i dërgojnë me kode mesazhe njëri tjetrit në mënyrë të fshehtë.